Miratohen në komisionet parlamentare ndryshimet kushtetuese për hapjen e listave dhe heqjen e koalicioneve parazgjedhore. Reagojnë ashpër opozita dhe presidenti. 2 pacientë humbin jetën pas komplikacioneve nga koronavirusi. Testimet konfirmojnë 96 raste të reja. Mbajtja e maskave bëhet me detyrim. Emigrantët nuk do të lejohen të sjellin parat me çanta pavarësisht amnistisë fiskale. Shuma e lejuar në kufi vetëm 7.000 euro. Nis ndarja e granteve të rindërtimit në Tiranë. Fondi i vënë në dispozicion është $5.6 milion. Pritet shembja e 52 pallateve. Gjobat e makinave do të paguhen vetëm online. Marrin fund radhët në sportelet e policisë. Shmanget kontakti i shkelësve të qarkullimit me komisionet. Ora është 19, mirëmbrëma. Ky është edicioni qendror i lajmeve në televizionin kombëtar Vizion Plus pas titujve kryesor shkojmë tani me radhë. Komisioni i ligjeve miratoi me unanimitet ndryshimet kushtetuese për hapjen e listave të kandidatëve për deputet. Por 1/3 e tyre do të vijojë të jetë mbyllur për të ruajtur kuotat gjinore. Me ndryshimet që do të votohen në seancën parlamentare të 30 Korrikut bien përjedhoi edhe koalicionet parazgjedhore. Deputetët socialistë dhe opozita parlamentare kanë vendosur që në vitin 2021 shqiptarët votojnë për partinë dhe kandidatin e tyre të preferuar për deputet. Me unanimitet, anëtarët e Komisionit të Ligjeve dhe Këshillit të Legjislacionit kanë miratuar nen për nen dhe në tërësi ndryshimin e sistemit zgjedhor të votuar në vitin 2008. Pra të gjithë deputetët dhe deputetet e pranishme kanë votuar pro. Kundër nuk ka abstenim, nuk ka, miratohet në tërësi. Socialistët kanë miratuar kërkesën e opozitës parlamentare, por duke vendosur vetëm hapje të pjesëshme të listës, pasi 1/3 e saj do të vazhdojë të mbetet e mbyllur me argumentin për të mbrojtur kuotën gjinore. Zgjedhësit gëzojnë të drejtën për të dhënë votë parapëlqyese për kandidatët e listave shumë emërore. Ligji për zgjedhjet garanton që votimit parapëlqyes të nënshtrohen jo më pak se 2/3 e listës shumë emërore dhe të sigurojë përfaqësim gjinor. Socialistët kanë vendosur të tërhiqen nga ato fjalë që nuk lejohen koalicionet parazgjedhore, por zgjedhja që mazhoranca ka bërë është heqja nga teksti i kushtetutës i parashikimit që kandidatët për deputet paraqiten nga koalicionet zgjedhore, i cili u vendos nga Partia Demokratike në vitin 2008 për të përforcuar të drejtën për të krijuar aleanca para zgjedhjeve. Kandidatët për deputet paraqiten në nivel zone zgjedhore nga partitë politike ose nga zgjedhësit. Një kandidat mund të paraqitet vetëm për një nga subjektet propozuese, sipas kësaj pike. Rregullat për regjistrimin e kandidatëve për deputet përcaktohen në ligjin për zgjedhjet. Kështu siç është shkruar në një kushtetues, koalicionet nuk ndalohen, por socialistët u kujdesën të theksonin se de facto koalicionet me listë të përbërë nuk lejohen më e ato nuk përputhen me hapjen e listave. Elementi i tretë ai i pragut nuk do të jetë në kushtetut, por vetëm në kodin zgjedhor. Nesër Komisioni i Ligjeve do të mbledhet sërish, këtë herë për të miratuar marrëveshjen e arritur me Partinë Demokratike. Por opozita ka bërë të qartë se ndërhyrjet në kushtetut e bëjnë nul këtë marrëveshje. Për më tepër, opozita ka paralajmëruar se ndërhyrja tek sistemi zgjedhor do të fuzë vendin në një kurs zhvillimesh të paparashikueshme. Tashmë mbetet për të parë nëse mazhoranca dhe opozita parlamentare do të shkojnë deri në fund ndryshimit të kushtetutës në 30 Korrik, apo ka ende mundësi për konsensus mes socialistëve e demokratëve. Pak orë pas ndryshimeve kushtetuese në komisionet parlamentare ka reaguar edhe koalicioni opozitar. Në një deklarat për mediat thuhet se kushtetutën dhe sistemin zgjedhor e vendosin vetëm qytetarët me referendum. Sipas opozitës, tentativa për prishjen e dakordësisë së 5 qershorit të arritur me mbështetjen dhe ndërmjetësimin e plot të partnerëve strategjik, Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian është përgjegjësi vetëm e Edi Ramës. Të gjitha partitë e opozitës mbështesin miratimin pa asnjë ndryshim të marrëveshjes së 5 qershorit si baza minimale për krijimin e një klime normale për zgjedhjet. Ndërkohë edhe presidenti Meta reagoi për ndryshimet kushtetuese. Kreu i shtetit vëren se kuvendi aktual ka vetëm 82 deputet legjitim. Sipas tij, duhet jepet fund çdo marrëzie dhe të gjithë duhet të distancohen nga aventurierët dhe axhiqamidët, thot presidenti i Republikës.
Ish përgjigjur me njerë Kryeministri Rama reagimeve të koalicionit opozitar dhe të presidentit të Republikës. Në një postim në rrjetet sociale, Rama thot se marrëveshja e 5 qershorit do të zbatohet në çdo pikë, por kjo nuk do të thotë që sharjet e provokimet nuk e rrezikojnë. Ndërsa presidentit Rama i kujton se kuvendi është sovran, i dëgjon të gjithë, por vendos vetë. Hapja e listave, po citoj, për t'i dhënë mundësi edhe qytetarëve dhe jo vetëm kryetarëve të zgjedhin deputet, si dhe garantimi i përfaqësimit të grave në kushtetut kur listat hapen, i bëjnë mirë vendit, në vizon kryeministri. Rama e mbyll reagimin duke sqaruar se as jashtëparlamentaret e as presidencialja s'duhet të merakosen për fatin e koalicioneve parazgjedhore, sepse askush nuk do t'i ndaloj të vazhdojnë të ndajnë ombrellën e opozitës së bashkuar edhe në zgjedhje. Mbaron këtu citimi nga kryeministri Rama. Komplikacionet nga koronavirusi dhe sëmundjet bashkëshoqëruese u kanë marrë jetën edhe 2 pacientëve të tjerë. Numri i rasteve të reja vijon të mbetet i lartë, teksa gjatë orëve të fundit janë konfirmuar pozitiv 96 persona. Ndërkohë në spitalin infektiv janë shtuar të shtruarit. 2 persona kanë humbur betejën me COVID-19 gjatë orëve të fundit, duke e çuar numrin total të viktimave nga virusi në vend në 97 që prej fillimit të pandemisë. Në 24 orët të fundit, një 64 vjeçare nga Shkodra dhe një 63 vjeçare nga Elbasani kanë humbur jetën si pasojë e Covidit. 96 të infektuar të rinj i janë shtuar listës të prekurve aktiv në vend dhe numri më i lartë i rasteve vazhdon të jetë në Tiranë. Aktualisht janë të shtruar 90 pacient. 10 pacient janë në terapi intensive dhe 5 prej tyre janë të intubuar në gjendje të rëndë. Ministria e Shëndetësisë bën me dije se në spitalin infektiv ka patur 5 shtrime të reja të pacientëve, ndërsa 5 pacient janë në gjendje kritike. 51 raste në Tiranë, 6 në Shkodër, 5 në Durrës, nga 4 raste në Elbasan, Pogradec, nga 3 raste në Kruj, në Kukës, nga 2 raste në Fier, Lezhë, Kavaj, Kamës, Dibër, dhe nga një rast përkatësisht në Kurbin, Korç, Devol, Has, Lushnjë, Mat, Përmet, Sarand, Prenjas dhe Bulqis. Në 24 orë të fundit janë shëruar 68 qytetarë, duke e çuar në 2014 numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë. Autoritetet shëndetësore përsëritën thirrjen për respektimin e masave për frenimin e përhapjes së sëmundjes, si përdorimi i maskës në ambiente publike dhe ruajtja e distancës fizike. Qeveria është e vendosur që ta bëjë mbajtjen e maskave të detyrueshme në ambiente të mbyllura. Vendimi i ri synon që të frenojë përhapjen e mëtejshme të koronavirusit pas rritjes së numrave në javët e fundit. Ministri e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu bëri me dije se përdorimi i maskës në mjedise të mbyllura do të bëhet i detyrueshëm. Vendosja e mjetit mbrojtës në ambiente të mbyllura do të përcaktohet me akt normativ. Me vendimin e komitetit teknik kemi vendosur që maskat, ashtu siç i kemi përcaktuar të jenë të detyrueshme në transportin publik apo në aktivitetet e tjera tregtare, tashmë do të jenë të detyrueshme për të gjithë individët. Në aktin normativ do të përcaktohen edhe penalitetet ligjore në rast se qytetarët nuk do ta respektojnë këtë rregull. Do të jetë një përgjegjësi më shumë e të gjithë qytetarëve për të mbajtur barrierat mbrojtëse, për të mbajtur maskat kudo në ambiente të mbyllura. Të gjithë ata individ të cilët nuk do ta përdorin barrierën mbrojtëse sipas udhëzimeve të Ministrisë së Shëndetësisë do të penalizohen. Komiteti teknik i ekspertëve vendosi të bëjë përdorimin e maskave të detyrueshëm, nisur nga situata e infektimeve nga COVID-19 muajin e fundit. Përsëri përgjakje në rrugët e vendit. Një aksident i rënd ka ndodhur rreth orës 12:30 në autostradën Tiranë-Durrës, ku viktim ka mbetur një 30 vjeçare. Sipas policisë së Tiranës, e reja e cila ishte dhe drejtuese e mjetit, ka humbur kontrollin duke dalë nga rruga dhe përpasoj ka gjetur vdekjen. Mendohet se shpejtësia e lartë ka qenë shkak për aksidentin fatal.
Drejtori usjellësit në Shkodër, Mark Molla, si dhe djali i tij u plagosën sot me armë zjarri. Ngjarja ndodhi rreth orës 16 pas një konflikti të çastit babë e birë me një person të identifikuar si Mark Plumbaj. Ata kanë bërë fjalë për vendin e parkimit, debat që përfundoi me përdorimin e pistoletës. Pas krimit, të dy të plagosurit u dërguan në spital ku ndodhen nën kujdesin e mjekëve, ndërsa policia bëri të mundur arrestimin e autorit të ngjarjes dhe sekuestrimin e armës. Të gjitha gjobat ndaj automjeteve do të paguen vetëm online. E njëjta gjë do të ndodhë edhe me ankesat e qytetarëve për vendosjen e tyre. Ministri i Brendshëm, Sandor Leshaj, thale se lehtësimi i procedurave jep fund radhëve në komisariatet e policisë rrugore. Të gjithë drejtuesit e mjeteve që gjobiten nga patrullat e policisë për shkelje të qarkullimit rrugor, do i paraqesin pretendimet e tyre apo dokumentacionet vetëm online. Aplikimi do të kryhet në portalin i Albania, pasi të gjitha zyrat në policinë rrugore do të mbyllen. Qëllimi i kësaj mase është që të eliminojmë detyrimin e qytetarëve për të paraqitur në zyra. Me këtë hap, ne së pari bëjmë një shërbim për qytetarët. Së dyti, eliminojmë edhe një mundësi kontakti të drejt për drejt qytetarëve me komisionet përkatëse, në mënyrë që të evitojmë të gjitha rrisqet e mundshme që kanë gjasë të zhvillohen në këto situata. Sipas ministrit Leshaj, lehtësimi i shërbimeve për qytetarët në të njëjtën kohë është edhe një lloj shtrëngese për ata që shkelin rregullat, pasi nuk do të kenë mundësi që të negociojnë me asnjë lloj komisioni. Besoj që me këto masa jo vetëm që do ta lehtësojmë barrën e qytetarëve shkeljes të rregullave të qarkullimit, por do të rrisim edhe më shumë rigorozitetin e vendimarrjes komisioneve, të cilat tashmë nuk do ta kenë më përballë qytetarin. Kam thënë dhe herë tjera publikisht që aksidentet rrugore janë një ndër shkaqet kryesore të humbjes jetës, janë vrasës më i madh se sa vetë vrasësit, kështu që të gjitha masat që merren këtë drejtim janë masa në funksion të jetës. Deklaratat ministri Lesha i bëri gjatë një inspektimi të ambienteve të reja në komisariatin e policisë rrugore në Tiranë. I njohur nga bota e krimit me novkën Gaxhai i Vlorës, emri i vërtetit i cilit është Gazmend Brakaj, ka depozituar sot një kërkesë në gjykatën e Elbasanit për ulje dënimi. Më tet Korrik, gjyqtarja e çështjes, ka vendosur të shtyjë edhe dhënien e vendimit për këtë kërkesë për shkak të mungesës së avokatit. Nëse kërkesa pranohet nga trupi gjykues, Gaxhait i lindet drejta për të pretenduar lirimin me kusht pasi ka vuajtur 21 vite burgim. Një ditë më parë, ish kreu i bandës së Vlorës, Zani Çaushi, kërkoi lirim me kusht me argumentin se ka fëmijë të mitur dhe duhet të kujdeset për ta. Gjykata e Krujës ka lënë sot në burg 3 të rinj, të cilët janë akuzuar për abuzim seksual dhe shfrytëzim për prostitucion të një vajze 17 vjeçare. Ndërsa i arrestuari i 4 u la i lirë pasi ishte i mitur. Në akuzë janë Edison Caca, Fation Leka dhe Arbis Shima. Të rinjt u arrestuan të dielën pas një hetimi disa mujor, ndërsa u shpallën në kërkim edhe 2 persona të tjerë. Ata dyshojnë se për muaj me radhë kishin droguar dhe dhunuar fizikisht dhe seksualisht të miturën. Një ditë më parë, njëri prej të rinjve i shpallur në kërkim kishte vendosur një sasi tritoli në oborin e banesës së adoleshentes, por fatmirësisht ajo nuk shpërtheu. Rëzohet dekreti i presidentit Meta që ktheu për rishqyrtim në kuvend ligjin për vettingun në polici. Komisioni i Sigurisë nuk i mori parasysh argumentet e kreut të shtetit që pretendonte se shtyrja e këtij procesi do t'i shërbej kontrollit politik mbi policin. Komisioni i Sigurisë ka rrëzuar dekretin e presidentit Ilir Meta, i cili riktheu projekt ligjin për shtyrjen e afatit të vettingut në polici. Në Komisionin e Sigurisë, ministri i Brendshëm Sandor Leshaj e konsideroi këtë veprim si të nxitur nga ana e kreut të shtetit. Ai hodhi poshtë akuzat e Metës, i cili tha se shtyrja e afatit të vettingut do të politizojë policinë aq më tepër në prag të zgjedhjeve parlamentare. Por është shqetësuese fakti që presidenti shquan nuanca elektorale këtu, duhet vërtet fantazi e tepruar e jashtëzakonshme për të parë në një lidhje midis zgjatjes së afatit ose vënies në funksion procesit të vettingut në polici me zgjedhjet elektorale. Sepse edhe krijimi ose tentativa për të krijuar një ide që varësia e institucioneve ligjvatuese tek qeveria që ka problemi është shumë e rrezikshme. Sepse
Kjo është aja e shtetit. Kryetarja e komisionit Ermonela Fela i tha se presidenti me rikthimin e ligjit është në kontradikt me veten, pasi veta i e ka dekretuar këtë ligj kur u kalua në kuvent në vitin 2018. Një nga arsyet themelore për cilat presidenti i Republikës e dekretoi këtë ligj asë kohë ishte fakti që ky ligj pati konsensus, është votuar me 80 vota pro. Palët në vitin 2018 kanë rënë dakord për qëllimin e ligjit. Pra të vetojmë forcën e policisë së shtetit. Dhe është një ligj që është dekretuar nga presidenti i Republikës. Pra është e qartë që përpara se të jetë në kontradikt me Kuvendin e Shqipërisë, presidenti i Republikës është në kontradikt me veten. Kuvendi miratoi më 18 qershor projekt ligjin për shtyrjen pa afat të vettingut, pas propozimit të Ministrisë së Brendshme, me pretendimin se tërmeti nëntorit dhe pandemia e Covid-19 sollën pengim të këtij procesi. Pak pas vendimit të komisionit, presidenca reagoi duke thënë se policia e shtetit nuk mund të mbahet peng i vettingut selektiv për t'i bërë fushatën partisë. I rikthehemi faqes politike. Hapja e listave dhe ndalimi në mënyrë indirekte i koalicioneve parazgjedhore po mbartë rrezikun e një krize tjetër në raportet qeveri-opozit. Le të kujtojmë se çfarë kuptimi kanë këto kacafytje politike të javës së fundit. Do të shohim sot njërën anë të medaljes me ish deputetin e Partisë Demokratike, Oert Bylykbashi. Përshëndetje zoti Bylykbashi. Po përsëritet një pyetje këto ditë dhe nuk duket se merr gjithmonë një përgjigje të qartë përse Partia Demokratike, koalicioni opozitar, është kundër hapjes së listave, kur ishte zotuar solemnisht për vite se çdo qytetar do të zgjidhte direkt cilin do deputet. Në fakt kjo nuk është pyetje e saktë. Ne nuk po flasim për hapjet të listave. Aty po flitet për ndryshimin e sistemit zgjedhor nëpërmjet deformimesh të sistemit zgjedhor. Në vetvete një sistem zgjedhor funksionon gjithsi një tër me të gjitha mekanizmat e tij bashk, nuk është një trast shoppingu ku mbushet me elemente dhe secili punon me vete. Përndryshe s'do të kishte emrin sistem zgjedhor. Pikërisht për këtë arsye, çdo modifikim që i bëhet përfshir hapjen e listës ndryshon në mënyrë thelbësore mënyrën si funksionon sistemi dhe nëse është e nevojshme, ne duhet të shohim një sistem të ndryshëm. E përjedhoj nuk bëhet fjalë në mënyrë specifike për këtë, por bëhet fjalë për të gjetur një konsensus për rregullat e lojës, të cilët po ndryshojnë në mënyrë të njëanshme përpara zgjedhjeve. Qëndrimi më i fundit i koalicionit opozitar, po citoj deklaratën e sotme, është se kushtetutën dhe kodin zgjedhor e vendosin vetëm qytetarët. Kështu thot opozita. Por pas referendumit të vitit 98, ju dini shumë mirë, kushtetuta e këtij vendi është ndryshuar të paktën 5 herë, për të mos kujtuar vitin 2016 kur ajo u transformua gati sa u quhet një republikë e re dhe nuk u pyet populli. Kushtetuta si rregull mund të ndryshohet në parlament, por nëse parlamenti vendos që t'ia çojë popullit, dhe kjo ndodh kur parlamenti nuk e ndjen veten plotësisht legjitim në bërjen e një ndryshimi të rëndësishëm, kushtetuta jep mundësinë ta çojë në referendum. Ne jemi përpara një parlamenti i cili vetëm legitimitet nuk ka. Ai që thot presidenti i Republikës është absolutisht saktë, unë këtë e kam thënë shumë herët, që parlamenti ka vetëm 82 mandate kushtetuese, të tjerat janë antikushtetuese. E përjedhoi mund të funksionojë kështu siç është, por nuk mund ndryshojë kushtetutën. Tani që të jemi Në vitin 2015, menismën e Partisë Demokratike ndryshoi kushtetuta për të realizuar dekriminalizimin e politikës. Qeveria shumica u bind, ju erdhi mbas. As atëre, as ju dhe as qeveria nuk kërkuat vendimin, opinionin, dëshirën e popullit. Tani, letë mos ngatrojmë dy gjëra bashk. Në vitin 2015, me një mbështetje të plotë edhe nga faktori ndërkombëtar, por dhe me konsensus më pas të dyja palëve, majorancë dhe opozit, u vendos që në kushtetutë futeshin rregulla për çfarë? Që në zgjedhje mos të garojnë kriminalët. Tani, unë nuk besoj që duhet referendum për këtë çështje. Ndërsa të ndryshosh rregullat e lojës, pra mënyrën se si do të zgjidhen deputetët, është një çështje aq e madhe që është fare normale t'i drejtohemi popullit për këtë çështje. As në vitin 2008 u ndryshua sistemi zgjedhor, në vitin 2008 dhe nuk u pyet populli. Po ishte me konsensus të plot kushtetues.
Pra të gjitha palët e përfshira, majoranca dhe opozita, në një proces të ndryshimit kushtetutës që ka zgjatur 7 muaj, nga shtatori i vitit 2007 deri në prillin e vitit 2008, dhe më pas ka zgjatur deri në dhjetorin e vitit 2008 me ndryshime në kodin zgjedhor, pra një proces gati, mos gaboj, 15 mujor për ndryshimin e sistemit zgjedhor, me debate, me diskutime, konsultime me ekspert ndërkombëtar dhe në fund fare konsensus të plot. Pra gjitha ajo që thuhet ndryshim për 24 orë gjatë natës është një gënjeshtër e madhe, absolutisht e pavërtet. Unë mund t'ja faktoj dhe me data dhe me evente të ndodhura, kemi një ndryshim që ishte konsensual. Zoti Bylukbashi, marrëveshja e 5 qershorit e thot shumë të qartë. Nuk ka konsensus për ndryshimin e sistemit zgjedhor. E përjedhoj, nëse ne kemi... Sot Partia Demokratike është pro koalicioneve. Pse nuk del Partia Demokratike ballë për ballë me Partinë Socialiste me qeverinë dhe ta mund? Një vit më parë ju thatë që 85% e shqiptarëve ishin me ju, nuk dolën në votime për zgjedhjet lokale. Në fakt kjo është një pyetje që zvoglon çështjen. Koalicionet janë një traditë kushtetuese shqiptare 30 vjeçare. E përjedhoi ka qenë një traditë edhe para kushtetutës vitit 1998. Është sot një instrument i kushtetutës. Nuk është vetëm neni që po ndryshojnë në mënyrë banditeske në parlament. Është dhe neni 96 kushtetutës që jep të drejtën koalicioneve fituese të propozojnë kryeministrin. E përjedhoi është një ndryshim i papranueshëm, ky që bëhet është pikërisht për të hequr mundësinë që të garojnë forcat politike së bashku. Koalicionet janë model në Itali, janë në Greqi, është diçka e mirë njohur dhe ndryshimi i rregullave të lojës para zgjedhjeve është e papranueshme për OSBE-n dhe Këshillin e Evropës. Jo më larg se sot ju keni dhe një reagim nga CDU-ja pikërisht për këto ndryshime të jashtme. Faleminderit zoti Bylukbashi që ishit me ne në edicionin qendror të lajmeve. Emigrantët nuk duhet të krijojnë asnjë iluzion për amnistinë fiskale. Ata do të lejohen të sjellin kesh, pra para të thata, në Shqipëri vetëm deri në 7.000 euro, aq sa e lejon ligji. Zyrtarët e financave sqarojnë se për pasuritë e tjera të deklaruara do të bëhet edhe një verifikim nga agjencitë ligjzbatuese. Zëvendës Ministre e Financave Vasilika Vjero në një intervistë për Vizion Plus jep disa detaje se si do të zbatohet ligji i amnistisë fiskale dhe asaj penale. Sa i përket legalizimit të vlerave monetare që vijnë nga jashtvendit, ato do të kryhen sipas ligjeve në fuqi, pra aq sa lejon limiti i kalimit të parave kesh, që në rastin konkret është vetëm 7.000 euro. Paraja do të kalojë mbështetur në të gjithë rregullat dhe legjislacionin e vendeve kufitare dhe legjislacionin tonë. Pra, ky ligj nuk merr përsipër që të rregullojë këto marrëdhënie dhe me shtetet tona kufitare apo dhe shtete të tjera që mund të transferohen këto të ardhura. Pra, transferimi do të bëhet ose me bank, ose në rast se do të sillen kesh, pa diskutim që formulari i aplikimit do të jetë me vete, i cili do të jetë i lëshuar nga administrata timore, e cila do ta administrojë këtë proces, shoqëruar dhe me shumën e parave kesh brenda gjithmonë limiteve të lejuara të kufirit, të kalimit të kufirit. Ndërsa sa i përket deklarimit të pasurive të tjera jo monetare, ato në çdo rast do të nënshtrohen tarifave doganore në fuqi. Lidhur me verifikimin e burimit të ardhurave, Vjero shpjegon se si dhe kush do të analizojë të dhënat. Në momentin që ky formular aplikimi i cili është parashikuar të hartohet dhe të plotësohet online nga subjektet e interesuara, ky formular do t'i arrijë administratës tatimore, e cila do të verifikojë individin, pra të dhënat e individit apo të subjektit, dhe sigurisht do të marrë informacion me të gjitha strukturat e tjera ligjzbatuese, po themi me prokurorinë, me Ministrinë e Drejtësisë, me policinë, për të verifikuar nëse subjekti apo individi është subjekti i cili mund të përfitojë nga amnistia apo është i përjashtuar. Fakti që ky projekt ligj në ndryshim nga amnistitë e tjera ofron sigurinë se subjektet nuk do të hetohen apo ndiqen penalisht, për qeverinë është element i kyç që nuk mund të parashikojnë se kush do të jetë efekti në të ardhurat e kësaj nisme. Ligjet e mëparshme nuk japin një garanci
për ato subjekte apo individ të cilët do të ligjësonin pronat e tyre, qoftë pronat të luajshme ashtu dhe të paluajshme. Thënë këtë, ne në këtë moment e kemi pak të vështirë për të kalkuluar sa do të jetë ky efekt. Sipas ekspertëve, ligji në fjalë do të ketë një efekt kryesisht për pasuritë e padeklaruara që janë brenda vendit, ndërsa ato që janë jashtë duket e vështirë, gati e pamundur për t'u amnistuar. Raportet ndërkombëtare vlerësojnë se informaliteti në ekonominë tonë arrin në 40%, por se sa të interesuar do të jenë individët dhe bizneset për të përfituar nga amnistia, kjo mbetet për t'u parë. Familjet e prekura nga tërmeti 26 nëntorit po marrin paratë e rindërtimit. Fondi për Tiranën arrin në $5.6 milion dhe përfshin kryesisht shtëpit në përfshatra, ndërsa në qytet pritet që të prishen 52 pallate për t'u lënë vendin projekteve të reja të zhvillimit. Në proces shpërndarje, granti për familjet e prekura nga tërmeti në Tiranë arrin shifrën e $5.6 milion. Kjo shumë përfshim dëshpërblimi për riparimin e dëmëve nga niveli i ulët deri në atë mesatar. Në mbyllje të verifikimeve të kryera, ekspertët kanë vendosur shembjen e 52 pallateve në zonën e kombinatit dhe ish kino studios dhe ende nuk është përcaktuar nëse listës do t'i shtohen edhe 8 të tjerë. Bashkia e Tiranës ka $5.6 milion në proces, nga ana tjetër jemi në procesin e fillimit konkret në teren të punës për ndërtimin e shtëpive. Granti parashikuar vetëm për riparimin e dëmeve, si për shtëpit individuale dhe ato kolektive, pritet të arrijë në $87 milion, pasi ende janë në proces verifikimi edhe mbi 5.000 dosje të Tiranës dhe Durrësit. Sot që flasim, kemi në total nga bashkit 19.880 përfitus. Të premte nis ndërtimi 50 shtëpive të para individuale në Fark, me angazhimin si deri në vjesht në gjithë zonën e prekur nga lëkundja sismike, ato do të jenë ndërtuar. Për pallatet, ky proces do të kërkojë më shumë kohë dhe si afati hapjes së kantiereve të ndërtimit është parashikuar në fund të shtatorit. 5 muaj pas zhvillimit të konferencës së donatorëve dhe grumbullimit të 1.15 miliard eurove, pjesa më e madhe UA, Arben Ahmetaj, ministri i ngarkuar për menaxhimin e tyre, bëri një bilans të parave të dhëna deri në këtë fazë. Jemi aktiv me Komisionin Europian me 115 milionë eurove, KFV-n me 3 shkolla, qeverinë e Katarit me 3 shkolla në Tiranë, Austrisë me 1.05 milion euro, me qeverinë turke jemi në fazën e implementimit me Emiratet e Bashkuara, kemi përfunduar projektin me Emiratet e Bashkuara në spital, janë edhe 12 shtete të tjera ku përfshihen Anglia, ku përfshihet Polonia, Danimarka, Finlanda, Norvegjia, kanë bashkuar në këtë fond 12.5 milion euro dhe do të investojnë në infrastrukturë komunitare. Një risi në muzeun e shtëpisë me gjethe ku janë ekspozuar dokumente lidhur me librat e ndaluar gjatë periudhës së komunizmit. Ato tregojnë mekanizmat se si diktatura ndërhynte për të kontrolluar çdo botim. 30 vjet më parë të apasionuarit pas librit, shumë autorë të dashur i lexonin natën dhe në fshetësi të plot, sepse regjimi komunist ndalonte çdo ide që binte ndesh me ideologjinë e tij. Ndaj Muzeu i Shtëpisë me gjethe sjell një ekspozit me të gjitha vendimet që ndalonin literaturat e huaja dhe ato shqipe. Ne mendojmë që në aneksin e bibliotekës të mund të kemi shumë shpejt salla të dedikuara për këto libra. Dhe librat vetë fizikisht të mund të kthehen brenda në një nga sallat aty ku flitet për historinë e shumë njerëzve që ju mohuaj drejta për të qenë njerëz të fjalës edhe të dijes. Për drejtorin e arkivave, kjo ekspoziti shërben gjimnazistëve që vizitojnë muzeun për të njohur mekanizmat me cilat regjimi ndërhynte për të fuqizuar propagandën. Kemi pasur këtë lloj censure ekstreme të zhdukjes së memorjes, të zhdukjes së dijes për arsye nga më banalet dhe ne duhet t'i tregojmë këtë arsye. Se në një libër ishte një kryq në qaftë e një person në një fotografi, ai libër hiqej dhe nuk lejohej që të lexohej nga të tjerë. Ekspozita do qëndrojë hapur deri në 31 Korrik në Muzeun e Shtëpisë me gjethe. Sporti i regbis është shumë pak i njohur në Shqipëri, por kjo nuk i pengon të apasionuarit që të ndjekin ëndrrën e tyre. 26 vjeçari Davy Dashi rrëfen vështirësitë me të cilat përballet klubi i tij Tirana. Mungesa e mbështetjes
ka bërë që skuadra të marrë vendimin për të luajtur ku? Në ligën greke. Pak njerëz në Shqipëri e njohin sportin e rugby, një sport ku lufta, forca dhe dëshira për të triumfuar nuk zbehen deri në minutën e fundit të lojës. Ky është David Dashi, 26 vjeçari që pasionin për këtë sport e zbuloi që në moshën 17 vjeçare, kur jetonte në Kanada. Sot ai është pjesë e ekipit të Tiranës prej 4 vitesh dhe në të njëjtën kohë dhe zëvendës kapiten i skuadrës. Një lojtar rugbis që të jetë aktiv duhet të paktën të ketë 3 herë ose 4 herë stërvitje vetjake. Flasim për kalitje fizike jashtë lojës së ekipit, jashtë kësaj që po shihni këtu mbrapa. Kjo do të thotë që loja me top përbën vetëm 2 ose 3 ditë të javës dhe pjesa tjetër e stërvitjes është totalisht fizike. Për shkak të problemeve dhe mungesës së mbështetjes në Shqipëri, klubi i Tiranës ka konfirmuar se sezonin tjetër do të luajë në ligën greke. Klubi Rugbis Tirana do të marrë pjesë në ligën greke të paktën për 4 deri në 6 ndeshje nga sezoni i rregullt i tyre. Kjo do të thotë që do ketë 3 ndeshje vajtje dhe 3 ndeshje kthimi, do luhet dhe në Shqipëri dhe në Tiranë, do luhet edhe në Patras, në Larisa dhe në Athinë. Këto janë 3 vendet ose 3 ekipet që ne kemi piketuar në bashkëpunim me ligën greke. 3 vite më parë Shqipëria krijoi dhe kombëtaren e saj, e cila ka përfaqësuar ngjyrat kuqezi në evente ndërkombëtare. Gjendja e përgjithshme e Evropës është pak nuk lë shumë vend për të organizuar evente të tjera. 3 nga trajnerët tanë janë në Angli, sepse janë nga Anglia dhe punojnë full time në Rugby League. Ata janë përpjekur vazhdimisht dhe ka përpjekje nga të gjitha anët, qoftë në kontinentin e Europës, qoftë në ata australian, qoftë në Amerikë, që të kërkojmë ekipe, që të kërkojmë kombëtare të cilat të vinte ne për miqësore ose të shkojmë ne te ata. Aktualisht në vendin ton janë 2 klube rugby, Tirana dhe Ilirët, ndërsa pritet të krijohet dhe ekipi i flamurtarit të Vlorës. Ishte edicioni i Qendrori Lajme për sot e martë 14 Korrik. Bashkë do të takojmë edhe nesër në orën 19. Kaloni një mbërmjet.